e cila në 91 milion do t'i paguaj Bashkia e Tiranës, kjo është shuma totale, dhe 150 milion do t'i paguaj Qeveria Shqiptare. Pra, këto janë para të cilat dalin nga xhepi i qytetarëve shqiptar, dhe shikojmë se si tallen me qytetarët shqiptar, me kazanat që ngrihen dhe që ulen, që është një mashtrim i vërtet, që s'ka lidhje fare me përsa i përket vlerës e inceneratorëve, tjetër gjë është Eko Tirana, tjetër gjë është inceneratori i Tiranës, tjetër gjë sepse qytetarët shqiptar paguajnë pafundësisht taksat e pastrimit, paguajnë taks pastrimi, taks gjelbrimi, taks arsimi, paguajnë para pafund, sepse më shumë kanë taksat e larta se sa kanë rrogat të cilat apo pensionet që ata marrin. Zonja Kremalli, për sa i takon? Për sa i takon? Po, përfundojeni. Po. Jo, dhe dua të them që kjo është një mënyrë që ndoshta ne sot e kemi shumë të vështirë për të reaguar, duke pas parasysh që duke pasur parasysh e gjithë situatën në të cilën gjendet sot Shqipëria dhe politika shqiptare, por mendoj që të paktën të drejtën e fjalës besoj që do ta kemi për të shprehur dhe për të thënë dhe shpresoj dhe besoj që të gjitha materialet shtesë që ne do të vazhdojmë të dërgojmë në SPAK për sa i përket evazionit fiskal, sepse mos harojmë që qeveria bërtet dhe ulëret sikur nuk ka para, por në fakt vetëm inceneratorët, pra, vetëm banda e Edi Ramës, Erion Velia dhe inceneratorëve, kanë bërë evazion fiskal 100 milion euro. Ju e dini shumë mirë se si turën policit dhe taksidarët e qeverisë nda një biznesit vogël që mund të shesi një sanduiç pa faturë dhe pa kupon të atimuar. Zërë Kremalli, që pyes për sa i takon zjarëve, sepse është bërë thirrje që duhet ndërhyrë nga ajri për shuarje në zjarëve pra me helikopterën. Nga tjetër ka një reagim nga vetë ministri ku thotë që nuk mund të ndërhyet nga ajri, nuk mund të shuat zjarri për mes ndërhyrjes nga ajri. Ju si e keni vlerësuar këtë si reagim nga informacionet që ju keni? Po normal që nuk shuhet dot nga ajri sepse nuk kanë helikopter. Po të kishin helikopter do ta kishin shuajtur nga ajri sepse do shuheshte siç kanë gjithë, por të paktën me ato 600 mijë euro që kanë paguar me 30 maj, mund të merrin me qira disa helikopter nga vendet fqinje dhe ti përdorin për shuarjen e zjarrit. Pra problemi qëndron që ata nuk kanë helikopter. Pra edhe ato që kanë qenë janë të prishur sepse janë të vjetër dhe nuk kanë buxhete financiare të marrin helikopter me qira në vendet e tjera apo edhe në kompani të tjera. Dhe kjo tashmë është shumë e qartë dhe dihet dhe është e kotë që ta vazhdojmë. Po për mua ne do ta diskutojmë edhe me grupin ton ligjor, ndoshta do të jetë nevojshme dhe domosdoshme që edhe institucionet përkatëse që janë të drejtësisë, pra siç është prokuroria, mund të hetojë sepse në raste të tilla është përdorimi i detyrës edhe kur nuk tregon të vërtetën, por edhe kur ke lejuar që të tjerët të abuzojnë me fondet e emergjencave. Siç ka ndodhur gjithmonë sepse nuk është era parë. Po ju kujtoj Tërmetin, ju kërkoj përmbytjet, ju kujtoj përmbytjet, ju kujtoj shumë fatkeqësi të tjera natyrore për cilat qeveria e Ramës ka qenë historikisht e pa përgatitur. Po, zonja Kremalli, për mes saj lidhje drejt për drejt, do duhet preknim edhe pak politikën në kuadër të zhvillimeve të rëndësishme më të fundit. Ditën e shtunë është votuar në kuvend presidenti i Republikës.